Vazhdojmë të mbetemi në ulqin konkretisht në anë të malit. Kronika në vazhdim do të trajtojë kultivimin e rrenjave të reja të udhërisë që po jepë rezultate të lakmueshme në këtë fushë, duke ju falendëruar edhe dispozitave të ligjit mbi udhështarinë. Realizimi në jetë i ligjit për udhështarinë në malin e zi në komunën e ulqinit gjatë muajve të fundit po jepë rezultatet e veta me mbjelljen e rrenjave të reja të udhërisë. Ajo që ka ne na intereson më shumëti është se sa ky ligj ka ndikuar në krijimin e kushteve për kultivimin e kësaj kulture në territorin e shtetit të Malit të Zi në Bregdet, kryesisht këtu tek ne në Ulqin. Vite me radhë Ministria e Bujqësisë ka dhënë edhe përpara ndihmë në kultivimin e ullinjve këtu te ne në Ulqin. Por këti vit ka fillu të jap ndihmën e vetë në bas të ligjit mbi udhështarinë, ku ky ligj parasheh që të gjithë bujqve të interesuar për kultivimin e ullirit usiguron fidanin, por që të gjithë ato që janë të interesuar duhet të blejnë, gjithsisht të sigurojnë fidanin, të planifikojnë se ku dëshirojnë të mbjellin, dhe ne, pasi që ato parashtrojnë një kërkes në shërbimin ton, gjithësisht Ministrisë për Bujqësi, ne vizitojmë terenin, shiqojmë situatën në teren, dhe në bazë të shënimeve që marim aty, japim një informat Ministrisë, dhe Ministria ban shpërblimin e fidanit në atë çmim me të cilin ai është bler. Konkretisht, cili është minimumi i mbjelljes me këtë kulturë, gjithsesi numri minimal të cilat i financon qeveria për kace? Ella ajo është e paraparë me ligjin për udhëtarinë dhe çdo bujk për të pasur të drejtë të shfrytëzoj këtë mundësi ligjore është i detyruar që minimum të mbjellë sipërfaqen prej 2000 metër katror me ullinj, e që i përgjigjet diku duke shëndruar në fidan, në numrin e fidaneve, është përmbi 50 fidane ullinj, e që ai maksimumi nuk është i caktuar, ajo mvaret nga mundësit e kultivusit. Deri në përfundim të sezonit të mbjellje së kulturës së ullirit, parashihet që në këtë komunë të mbjellën rrëth 10.000 fidane të reja. Me fillimin e zbatimit të kësaj mase, ne kemi arritur rezultate jashtëzakonisht të pëlqishme dhe që interesimi është shumë i madh. Ne deri tani kemi të parashtruar në zyren ton rreth 100 kërkesa, që do të thonë që do të thotë që 100 kultivues të ri të ullirit, 100 ullishta të reja në territorin e komunës së Ulqinit me numrin përmbi 50 rrenj ullinj, është një gjanë shumë e male për një kohë kaq të shkurt, dhe ne në bas të lanave të cilët i kemi edhe nga shitoret ku janë shitur këto fidane, po dhe nga kërkesat, nëse analizojmë një periull prej edhe në sigurimit fidaneve edhe në fund të vitit të kaluar dhe fillimit të këtij, planifikojmë që diku deri ka muaj prill në tërë territorin e komunës së Ulqinit të mbillen afër 10.000 fidane të reja të ullirit. Një nga kultivuesit e ullirit dhe pemëve të tjera mesdhetare është Dul Holli, i cili dikur është marrë me punë publike, por në moshën e tretë është kthyer në vendlindje dhe në vitin 1998 për kultivimin e mandarinave është shpallur rekordmen në nivel të Malit të Zi. Unë vetën si dule kam gjithë sinqitet ashtu edhe nga tonë. Karriere e me është marë, mësë partia e marë me arsim, mësë anaj me politik, me turizm, e tësh e kam gjithë vetën edhe në moshën e moshuar, marë dhe nga tonë, me këthin dhe në linje, që e rastët rallo, por kërë gjeka njëri vetën edhe ku pas ka vullnetin e fort, gjithku muj ka me gjithë bëndë. Këtu, këtë kultivimin e kësaj bashkë kam fillu para 25 vjetë. Kam mjallë shegat, mas shegat kam mjallë këta
pjesh e këte mandarina, ma me ju dhejt, e ma vojnë me natë të tëtën, unë kam mjëllë edhe 500 rëmës pjeshka. Gjitha këta që i kam këtu, jo se ishtë ganoregja, njeri për mu ishtë i mirë gjithë kush, kush da me punu, por ty ju falënderu, ganit, më ka dhe në udhëzime, edhe me të targurit të rejten, Shoqënia ka regresu në çdo pemë që kanë fillu unë me kultivu. Pej shegave që i kam marrë për njeriut me mush i shtetit huj, Nikolbicit që kanë fillu shegat, edhe dere sot që i përshini edhe vetë që i kam jam të kultivu u lejtë. Mirë po, gjatë krejt, kja, si thujnë, puna bujësis ish pak me fatë, shko ka krejt jetë me fatë. Mu më bjenë mirë si Shoqënia në përgjithësi i ka dhënë si edhe bujësis edhe turizmet. Nështë njerëz, me njerëzit tonë duhet me punu pak edhe ma tepër në mënyra udhëzimi, se njerëzit tonë praktiken e din edhe praktiken, po nështë pak edhe në teori. Do të theksoj kështu se në këtë pemtari që i kam njallon, kam pas 1285. Të e fillu për shegave, edhe ata që përmenu ma përpara. Mirë po, aja hobi kryesor jemi ka ken, edhe atëherë në fillim me mjallullin. Po, njerëzit që janë marrë më të më kanë thonë se u vini në këtë pjesën e onë smalit, nuk mundet me prodhu asë më rritë, që dhe mos në fush, a ne për malja po, pëse ullini dën me pa ujin. Ullini u koltivo ka gjithku, për asyj se ullini dën dhil, ullini dën token e mirë, por ullini në krasim me këta pem tjera, ashtë maj nishëm, sati nepsh edhe të nep ullini.